Qeveria ka detyruar artistët më të njohur të skenës tonë të dalin në rrugë dhe të protestojnë. Me parimin e zhbërjes, qeveria po hedh poshtë kontratat e punës së artistëve, duke i kaluar ata në provë. Është pikërisht kjo qeveri që do të vlerësoj se cili artist plotëson kriteret, cili artist do të ngjitet në skenë. Ky akt i shëmtuar është pjesë e agresionit qeveritar që nuk kursen as teatrin e operas dhe baletit dhe as teatrin kombëtar. Me sa duket, Edi Rama ka vendosur t'i kap edhe këto institucione dhe tani e tutje, a i do të miratoj edhe pjesët që do të vihe në skenë në teatr dhe në balet, madje dhe aktorët që do të marrin për sipër rolet. Partia Demokratike i kërkon qeveris të tërhiqet nga ky akt i pa precedent që fyen jo vetëm artistët, por edhe kontributin e tyre, disa vjeçar që sot është pjesë e pasurisë kulturore të vëndit.